erdha me knajsi të madhe, sepse çdo hap, çdo akt drejt besimit tek Zoti, drejt besimit tek vlerat, e bën njeriu më fisnik, e bën njeriu më të fort, e bën moralin e tij më të shëndosh, besimin e tij tek Zoti dhe vlerat më të madh. Por edhe gjithashtu, edhe si një akt nderimi të madh për rolin e teqeve në historinë tonë kombëtare. Unë bas ditët do jam në Peshkopi. Kudo që të shkosh, këtu ka një histori. Histori sakrificash, gjakullë e qëndrese. Pas largimit të armiqve shekullor që mbajtën pushtur Shqiprinë, një armik tjetër shekullor u çfaqe, u përball, me cilin u përballën shqiptarët. Për fat të keq, ky armik tjetër, që është Beogradi, e ka shtri sot influencën më shumë se kur në Shqipëri. Ndaj dhe ne duhet bëjmë gjithçka për ta dashur më shumë këtë vend. Duhet bëjmë gjithçka që këta fëmijë, këta të ri, ta ndërtojmë këtu jetën e tyre. Sepse pasuritë që ka Bulqiza dhe që ka Peshkopia mjaftojnë për shumë herë më tepër banorë që sot kanë këto treva. Mundësit e këtyre zonave janë shumë herë më të mëdha. Kanë gjithë çka. Kanë malet, kanë tokën, kanë ujrat, kanë minjerat. Është pra një trevë shumë e pasur. Por si e gjithë Shqipëria dhe kjo braktiset. Sepse një politikë e caktuar ka bërë që këto pasuri të mos jenë bekim për shqiptarët, por në një farë mënyrë edhe mallkim.